Falënderës për vllaznive, djemve të vllaznive, kunota besa keq që i kam jashtë, më kanë nimu, ato ma kanë rrisë një shtallë, që ajo shtalla eme. Unë i kam të mija, dikun rreth 42 me vjeta në shtëpi. Ato dy djem si të vinë për shkollës, ato mi rujnë. Dhe jam kun në Gjermani, në Zvicër, ku mi jetu edhe pak, po s'unë e ku mi gjetë vetë, mu ka do këma mjekët. Nuk jena në Zvicër, po jena në Stagovë të Kaçanikit, qërë pamjen. Po, vallaj, se në Zvicër, veç njerëzit s'po punojnë se në Zvicër. Njerëzit Po, se ti jam mësu, kisha me shkua që raktari i huje, këtë s'punojnë në shtëpi vetë kërkush. Jam shëtit në Belgjik, në Çeki pak, po mas shumë ti, që këmë gjetë vetë mas mirë të këmë gjetë këtu, në Stagovë. Stagova, Po, në Stagov. vendlindje. Po, në vendlindje. Për Baden-Württemberg jam konë Freiburg, Mannheim, Singen, Zvicër jam konë Lugano. Lugano. Po, ku janë bash ato milionerat, ma të fumë, edhe me mish, edhe me tomël, i vlon dhe viqa, vlon, jam marrë që aty afër 100 litra. Sa të pija ja A, vlon, na për po, shtëpia, na për okej. shtëpia, për momentin jam të shit 80 cent litrën. Na për shtëpia. Po, veç ja vlon na për shtëpia, i kam ishterit e rregull që 10 vjet, 15 vjet janë, veç ja fqoj. I kum shitën si vjet një 7, i kum hekën. Nuk jena në Zvicër, po jena në Stagovë të Kaçanikit, qërë pamjen. Do më thonë qa ka Zvicra më shumë se na, po, kur gjë s'ka. Hajde e këshyrë me kënë janë këtu loptë. Ko gja kallabllak i pas ka kjo zëdni, ha? Hajde, hajde, hajde. Hop, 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 hop. Ah. Puna mor! O, mor paq! A je qysh je? Vallahi mirë, jo? Vallo i gjallë ko ke, ha? E po, po, do të paqare. Mirë e ki. Po, po, A po të ngojnë? ma shumë se njerëzit. Ma shumë se njerëzit. Po, Në, na erdh ky shoki me njerë, ha? ujt, urtë se, të lup. Mos u të se nuk është i rrezikshëm. Qysh je? Mirë, te që A je mirë? Mirë, jo? Ndriti. Besimi. A jeni mirë? Besimi, qysh Po, je? Mirë, jemi shnosh, jo? Apo po puna? Mirë për mark, jo, po lullesh, po kalën. Pamjen si në Zvicër e pas kjo, vlla. Po, vallaj, se në Zvicër, veç njerëzit s'po punojnë se në Zvicër. Njerëzit s'po punojnë si në Zvicër, Jo, ha? vallaj, nuk po Pse, be? punojnë. Po, se ti jam mësu, kisha me shkua që raktari i huje, këtë s'punojnë në shtëpi vetë kërkush. Po thua, Po, sa copa i kena këtu? për momentin, unë i kam të mija, dikun rreth 42 me vjeta në shtëpi. Po, Okej. do janë të një kojshijes këtu, Një këshije. Po. Zëmë, e total sa janë qëtu? që to janë një 40. 40, ha? A po bon puna? Mirë shumë. Ma mirë s'ka, s'lypjen ma mirë. Po thua, Unë e veç- ja me qitë natyrë s'kisha Unë e lyp veç ma mirë. ka lypi, veç më konë shnet, me pas shnetin, A shnosh. ki shnetën bile? Te i tash pas pa në kohën, a kërkush. Te i tash po. As raftë e shpjes nuk pa në kohën, ku po më qesën me punu s'pa në kohën, kërkush hiq. Mirë e ki vallaj. Mirë. Del pak ma që knejta Mirë. morë me një pamje. Mirë, mirë është, perfekte. mirë është. Po. Që sa po mirësh me këtë punë besim? Unë e prej si kum lind me që të jam konë në Gjermani, në Zvicër, kum jetu edhe pak, po s'unë e kum gjetë vetë, mu ka do këma mirë këtu. Je kona edhe në Zvicër edhe në Gjermani, ha? Po, në Gjermani kum nejtë, në Zvicër kum nejtë, pak në për Holandë, që shtu jam shëtit në Belgjik, në Çeki pak, po mas shumë ti, që kum gjetë vetë mas mirë të kum gjetë këtu, në Stagovë. Stagova, Po, në Stagov. vendlindje. Po, në vendlindje. Mirë e ki vallaj. Në cila qytete e konë? Jam konë në Çeki, mas por jam konë në Pelzen, Pëlzan. po, tani Aj, në, Gjer- ta ekipi Victoria Pëlzan, po, ha? tani në Gjermani jam konë Del në, që knej, që në për Baden-Württemberg, jam konë Freiburg, Mannheim, Singen, në Zvicër jam konë Lugano. Lugano. Po, ku janë bash ato milionerat, ma të fortit aty. Që aty e pas ke marrë mësimin ti po më do. Jo, këtë mësim na se këna hekën kur, bobe, Po. babgjysh i kanë pas qështu me lup. Bobe, babgjysh janë konë qështu me lup. Kur të pash një herë mu doke si polis, tha shpia vru i ka shteti lo. Jo, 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 jo. Mirë, mirë, jo, jo, po do të mirë, është mirë, nuk unë keq, nuk ban mua në kuën. Mirë, tanat mirat janë. A po funksionon besim ti me tomël a me mish? Unë e marr edhe asi edhe kësi. Të dyja, ta, Të hajde ecmi Po, qështu. të dyjat i kam unë, edhe me mish, edhe me tomël, më varë, qysh po, po, asi. Qysh po bëhet puna, a? Po, po një rrogë e mirë, del, falënderës për vllaznive, djemve të vllaznive, kunota besa keq që i kam jashtë, më kanë nimu, ato ma kanë rrisë një shtallë, që ajo shtalla eme, ministria, e pi ministrisë veç të subvencionet e pi komunës i marrë, që të sen s'ku morë kurrë. Ani bollo, o që to. Po, ja, ja, mirë është, ma mirë s'ka. Pa diçka bile mos më të lanë. Më konë që i morën, më konë që i morën që ata që e meritojnë. Që ata që e meritojnë, ne ta morën. Pavarësisht a është i Mitrovicës, a i Gilonit, a kajt ketë, ne ta merr qaj që e meriton. E shtollën ma kanë rreqën vllavi, ajo është shtolla ime atje, Po, me kanë rreqën. Deshta me apliku s'pa të rrënj para një 6-7 vjete, më tha dikush tha në qoftë se s'ki njoftësi në ministri mos apliko. Po, edhe e la kejta. E la shkejt. S'e provova. Ja, ja, nuk e provova. Shka me asit ato porte projektet 800-900 euro shkishin poshtë. Sa është? Ato porte projektet shkishin poshtë. 800-900 euro qashtu. Sa litra tomël n'ditë e pi ki besën? Po tash në sezona ma e vogël, Ma e dobta. ma e dobta, nuk janë të qitën, po se shka tash janë atë mbarsu me shumica tash apak shtojnë. Po verë shkojnë, se i vlon dhe vjellon, ja marrë se të afër 100 litra, sa të 100 litra në ditë ja u merr, Po, tjerat ja jo, u lën po, viçave. viçave. A pi qon dikun? Unë i A- ka, unë i kam njerëzit, veç ja vqej na për shtëpia ja A, na vlon, për po, shtëpia, na për okej. shtëpia, për momentin janë të shit 80 cent litrën. Na për shtëpia. Po, veç ja vlon na për shtëpia, i kam myshterit e rregullt që 10 vjet, 15 vjet janë veç ja vqej, fund të mujit më japin parët. Edhe barazohesh, a? Po na për kështu, si kum çu na për pika. E, e me bika? Me bika, A ki hiq? po i kemi tash për momentin këtu në tre janë shka i mlo, një do e kum nalë për vjetin, një dy dojna mi shitën. Me dhe me këto mirë, o çmimi cila është shumë i mirë, sill dikun pi 4 euro deri në 4 e gjys. A ke pas si vjet? Kum po, Sa se i ke shit, I kum shitën si vjet një 7, i kum hekën. Në 7-8, Po, edhe tash i kam do vjeta, ato qumshtit janë dikun shitën, ato dikun rreth pi 5 euro e gjys deri në 6 shitën. Vartë që shpigjon. Qa është? Po, vartë që shpigjon, po, vartë. Një dhe dhe më thonë si Po. vjet i rahatova, a? Po, disa vinë, Ka i- sa po shitën? 2000, 2500? Qashtu, po më varë, këto vinë t'jashtë, shka i kam unë myshterit, Qëre këpurva. po, vinë ato t'jashtit, ato veç pesh do pe lypin bio, do lypin kur të vinë këto, je që kaq, je që kaq, je A bon kjo? Po, këto po. Që kjo hat, Po, a? këto hanë mbledhen pi Kaçaniki, pi Kamus, për çdo ditë vinë mbledhen, për çdo ditë vinë mbledhen. Po, a? E na i kemi që tona s'jemi të shfryzu heq. Qysh me dit na që i hanë këto që ja kanë zez këto në, Po, a? si të kuqe që kanë, si, si, Që kjo ha, Po, domethënë, që të a? hanë këto lesh, po. Pa sa mi përgjit sot. Po, këto janë që të që pe blemi me pizza, që pe... Po. Edhe na si hamë se i kemi kështu se me shku në pizza, me ble me pizza, me ble se në tegla që pe shitën pi hamë. Këshëri këpurva, Po, këshëri që të sa në të gjithë, ona thonë për të lumit, ona thonë ka. Me kam po kujdesesh ti për këto? Unë me biznes familjar, me Biznes po, familjar. me fëmijët i kam, i kam një dy djem të vogël, ato para dite janë në shkollë, ato mi ruajnë shumë. Ato dy djem si të vinë për shkollës, ato mi ruajnë. Janë në shkollë këtu në katon, Po, a? në katon janë në shkollë, edhe me qatë kojshien që tregua parë, Po. se si kemi bashkë, i ruajmë me ren, herë unë, herë. Cillit ka, nuk e kemi të caktuar me shembull si jo me dalë unë e jaj, po cillit kemi ku dalmi. Perfekt. Mirë është, një rrogë e mirë, del. Del. Del një rrogë e mirë. Ka njerë kur po nalmi s'po kemi, po i thirrmi ato të jashtë, po ankomi, pak ato pedimi në herë, tani po na shohin, po na ndihmojnë, faleminderit. Ani, elhamdulillah, mirë. Faleminderit për krejtve kurbeqarëve, se mos t'ishin konë që ato, pasha zotin, as qentë e bërlogit e na thujmë s'na kishnë hëngër. Po Se thua. lemo që kishë nem. Ka dalë se pi mshën lopës. Ja, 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 janë të urta, asë Çfarë janë janë mos të... këto? Çfarë A? lloje ki? S'nita janë falë. Çfarë lloje i ki? Lloje janë këto, simentolla janë, Përgjithësi, a? Po, përse si ke simental. Ma të mira pjo për shtatën venit, këto ma shumë të mund të vilar kemi edhe këto, po që të simentalla këto ma të mira pjo për shtatën venit. Perfekt. Po si vjet u konën, ushqimi ku i thotë, si vjet mirë kanë, mirë janë qysh, Qysh- kanë po s'kanë më hëngër. Po thua, Po. edhe që të thotë u kona? Po, valloj, E konë kur thotë. u gjelbru kjo, që të dit, a? Po që ja kanë nisë me ra shi tash, se deri tash nuk u konën, deri tash nuk ka pasën gjelbrim, e tash si ka dalë që ky gjelbrim i mirë tash. A ka heq blektor në këtë katon? Në katon tonë, tre jemi të lajmërum. Tre të mëdhaj. Po, unë jam, unë është një unë atje, edhe që kërkoj shija këtu, qërtë ka, ka një, ka dy, shaj kanë tri. Për veti Po, ka pa. A na jemi, shaj kemi shumë me shumicë, 40, 30, që është silmi, 40, 40. Me dele me diçka s'mirën, veç me Dele nuk ka kërkush në katon tonë. Jo, a? As dele, as dhi, as sen dënjot, veç lopë. Venin e pas ki të bukur. Veni është i bukur, po gjinja nuk jemi të bukur. Jo, be këshere farë djali, o vlla. Nuk po këshere, tha- me Go, go. kurash, Ta thellë, i jeshëm. Faleminderit, po nuk po tham atë kuptimin që përheshi, po gjinja nuk jemi të bukur, asnjë s'punojmë. I shoh në ketë kanalizimet në lume, i qesmi, bërlogat nuk i paguajnë 6 euro, 6.30 nëse nuk gabojën, që ku i kemi qitën, që janë vorrët aty, ketë bërlogën e qesmi aty. Unë e largoj për shtëpisë, ime për shtëpisë, do të mu vetisuna. Mirë e ki. Unë e moj men se unë e begi kam ku, që të lumin që tonë, u lojsh në bashkë ndikun, prej ati qoshit deri që ku të ikun për 1100 vetë. U lojsh. U lojshin ka pos peshqi, ka pos gafore. Tash s'ka sen ndonjë zotë. Që vjet na kanë pastru ministria e ambientit si vjet këtë bërllog është. Kosova. Po na fajtor nuk u fajtor kërkush, fajtor jemi vetë. Unë e marrë bërllogin e se s'te te, te, Se se pe qetë vete këshërja lopës këmbanën, këshërë. E tutëm, Jo, po tutët edhe kjo pi gazetarëve. a? Jo që tutët pi gazetarëve, po unë problemi që nuk ka po njerëz kallabllëk, se s'del kërkush. S'del kërkush. Nuk del kërkush, po veç dy vet, tre. Përpara këtu dalshin lopë, kual, ketë lujshmi futboll, tash nuk e sheh një njeri. Po, a? Ketë kanë ikë. A po më kallëzon, a ja ke vlej, a ja ka vlej që e morti me këtë? Po, po ja vlen. A ja ke po hajrin? Po, po sha zotin. Me që të po, me që të lup, nese, mu unë i kam më vllaznit jashtë. Mos u tut, mulki, unë i kam më vllaznit jashtë, i kam krejt, janë dikun për 20 antarë jashtë. Unë jam Veç, veç ti je këtu. Unë jam me grue edhe me katër fëmijë. Unë po të kallzoj pi që ty në vlove, kemi ble traktora, kemi ble tokë, më ka nimu ato vllaznit, ka nimu ato, po ja ka vlen. Kemi ble traktora, kemi ble toka, kushtet i kemi shumë të mira. Veç një e kanë që kohët nuk tape me shku në pushime. A, në pushime s'më po A, në pushime s'më... Shkojnë ato qerë, fëmijët e gruja shkojnë, unë nuk shkoj. Ti nuk shkon, a? Jo. Nuk shkoj se unë e kam një dresh në bark, nuk më mjalon kërkojnë a luftë. Po, a? Nuk s'un ja më bën- mjal... Lea, na i kujshije sa O, dikuna. nuk më se s'unë vona rahat. A, këtu fajin e pas këtë. Po fajnë e kam vetë, se... E, mos tu anko. Jo, jo, absolut. Sikur një unë s'pja se kemi një anë i kogja i në politikë që the ke kam, por edhe kemi shku nga për pushime, po s'po kam kohë. Edhe unë nuk po tham sikuraj, po, Ja, edhe ti njëjtë po po, thua. po nuk po kam Po kohë. pranoj, o burr, Po, thuj po, kam nuk parë, kam thuj. kohë. Qa Nuk- Po, ashtu? nuk kam, s'jam të ankuar. Po nuk kemi të pas kohë, seriozisht. Jo, mujmi me gjithë kohë, që po unë nuk muj m'ja lon kërkojnë a luftë në dorë. Po, a? Nuk muj, Nuk i seriozisht. beson. Nuk, jo që si besoj, se i këshyrin gruaja, fëmija i këshyrin, po vetë janë që aty, I, ma, i marum që Ma, është. Nuk mojnë si që në mëngjes, se moj pula, qura, shuat, a kena moj. Unë si mos që, kur që në mëngjes, si mos tani knusin. Tu knu mu s'më duket kur gjo. E jo se kur do që dalë në ato, mirë jam, mirë jemi ketë. Përse si ketë, unë katoni mirë është, punojnë, kush don me punu, kush nuk don, Kush nuk don, kush nuk isha don, i kohë. po nuk, nuk don. Ata që s'don me që ku dusha edhe në restorant, që ai s'don me hungër nuk ha, s'ki shka i ban atina. S'ki faj. No. Shëre farë bukurie, o. valla. Që kjo çfarë është? Kjo është e përzime. Të përzime shumica janë kanë dalë dhe. Po sa po shkojmë do pi përzimi, do për kështu mi për mish, do për këse mishe qumsht, lloj lloj ka të përzime. E që ta janë ma të mira se për mi për shtat vendit tonë, se të simentalat janë ma të mira, edhe për mish, edhe për qumsht. Besim, na të falenderojmë shumë. Faleminderit apo juve që keni gjetë ku. Zoti të rujt. Faleminderit, po. E kur të vim që të rënë herë, A, Inshallah kjo mushët keq. Inshallah, a shkojmë pim çaj, kafe. Kismet. Te shtëpia, që tash. Po ai gore kam. Faleminderit shumë. Seriozisht e kam. Hiq pagojle. Zoti të rujt. Faleminderit shumë, Faleminderit edhe për juve më vjen mirë që jeni mirë. E inshallah, shimi e nimi. Hera e por, unë që në të ardhë, jo që në të na vizitu. Po thu e para, a? E para herë inshallah E e kemi. para jo e fundit, kismet. Inshallah, inshallah qëtra herë kur të vimi, kur të vjen inshallah kemi ma mirë. Flijen më na i Po, gjetë. Po, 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 qysh jo absolut se do të më na kallzu, Në se një që më ditë dhe- ma- po. Po, jo më na zonë befasi, sikur këto. Ja, këtu, këtu. Po, Këtu s'po unë- të lypi kur gja. Ja, absolut, unë po tha, se kur pishoj që tash edhe unë kua e fushot, o zgjedhës, kur pishoj njeri aty, ves, me do kartela, me do vizit karta, ua, që të më keni ardhë. Mirë e ki. O, që ashtu? Qa ashtu. Që ashtu? Vjen mirë që jeni mirë, e ju përshëndes edhe unë juve. Faleminderit. Kalofshim, ju përshëndes.